Ian and Amlet. Jemi në lakë, në konakun e Abdull Miftarit, me një muhabet për qef, jemi të urnu një kongë për do të bura, për do të tri në kësaj familje, pare fest ty në bura këtu prezent, kamera i shetë gjithë, Zoti Lord për i qetë, shfala Zoti me ka bura në pjekë në zhenet, me gjithë ta që ka në shku e në për Kosovë, pa dhemi remi, gjema, me gjithë djarë të shkojnë. Këtu, sot, është edhe një ditëlindje. E kushtrimit, ishala rritet e botë plak, ishala ju ketë. Korve të vetë, për i setë zotë ju dhashtë. Na të shkojnë për atë e tu, ishala një mirë gjithë muën për këtë këra. Thank you.
Pekes nyitott, Bécs urnyani. Thank you.
another melody.